Nashta ko marrë borxh, ua. Me i numër, a je normal, me i numru shumë ko marrë borxh. Uhu. A llogaritën bankave? Jo, ato kredi llogaritën. Jo, ato kredi, lej, ato. Se mos po bën shumë. E dhanë borxh sa ki? Unë s'muj. Kështu që borxhi më i madh që ja keni dhënë dikujt do zot se s'unë jam të ratu, jam të këqyr vetën çto. Po, tash ti mirë. A e Po, ka shumë mirë e. pse është? Po shumë mirë. Se që ky të pukje të më pengu. Pa doshte me... Uh, okej, nashta ko marrë borxh, ua. Ose- Me i numër, a je normal, me i numru shumë ko marrë borxh. Uhu. Na i 100, 200, 300, na herë 400, na herë 500. Po, a llogaritën bankave? Jo, ato kredi Jo, llogaritën. ato kredi, lej, Se ato. mos po bën E shumë. dhanë borxh sa ki? Në total, a? Mhm. Deri 1000 më shkon që kom dhanë borxh. Po, Kështu a. copa copat personave E caktuar. kështu veç me një shumë caktune? 500. Po, a. Po. E bëhet bre. Po jep, po jep. Ja. Nëse pate që aty një 2000. O, e kam zamnën e madhe. Ama Ja, nuk lidhet kjo me zamnën e Jo, madhe. Lidhet jo, me natyrën që ki, kemi një telefonat në mëngjes. Hajde, të shohim. Lidhet me natyrën që ki edhe shohim sa je e lirë me i lyp dikujna, kështu që o, Po, thërrni, vetë si kjo ka të lypni bëj. borxh.